I nxjerrt aratisur, diku larg përfundjon, por kush po shoqëron bukurushin? Angelusha Sali është vajza këngëtare së një ushurite Belulit. Ajo ka kohë që ka nisur të ushtrojë profesionin e këngëtares dhe po ja del shumë mirë. Angel është shumë aktive edhe në rrjetet sociale ku ka një numër të madh ndjekësish. Përmes fotografisë së fundit ajo ka treguar se ka shkuar në një vend të qetë për fundjavë, por nuk dihet se kush po shoqëron atë. Na ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.